Dita e parë e muajit mars, të burtin e Durrësit ka nisur me përpunimin e 5 anijeve tregtare me 7600 ton mallra dhe 1662 njësime kontenier. Sipas të dhënave të bërë publike nga autoriteti portual Durrës në orët e para të së premtes, janë përpunuar 3 anije me 5075 ton mallra dhe 867 njësime kontenier. Një anije me 2500 ton mallra dole në radon portuale dhe një anije me 295 njësime kontenier ishte në pritje për të përpunuar në orët në vijim. Referuar të dhënave statistikore të autoritetit portual Durrës, volumet të përpunimit të njësisë me kontenier për vitin 2023 kanë shënuar një rritje të konsiderueshme në masën 38% në krahasim me vitin 2022. Me vënien në funksion të sistemit operativ Navis 4, ofrohet një standard i ri pune në fushën e përpunimit të kontenierëve në portin e Durrësit. Porti i Durrësit dhe më i malli në vend, me anijet e tij tregtare transportojnë mallra nga dhe drejt portit të Durrësit, duke lodruar deri tani nga dhe drejt 67 porteve në 24 vende të botës.